Sot ndodhemi në zonën e Shkozetit për t'ju njohur me një super vilë dy katëshe, të cilën po e trajtojmë për shitje. Bëhet fjalë për një pronë private, e cila disponon një sipërfaqe trualli 500 metra katror me certifikat pronësie dhe një sipërfaqe ndërtimi për të dyja katet 345 metra katror. Siç shikoni, kemi hyrjen, pjesën e oborrit dhe këtu jemi në pjesën e katit të dytë, i cili organizohet me anë të këtij korridorit, i cili është goxha i madh dhe ndahet si një apartament 3 plus 1. Këtu kemi një pjesë dhome ndenje, pjesën e gatimit më vete, pjesën e tualetit, në fund fare kemi një balkon, këtu kemi dy dhoma gjumi, Pjesa e katit parë po ashtu është e organizuar në të njëjtën mënyrë me të njëjtat hapësira. Siç e patë edhe nga video, kati i dytë është totalisht i restauruar dhe është i gatshëm për banim. Pjesa e katit parë ka nevojë pak për dorë, por kjo është në varësi të qëllimit të blerjes. Atëherë, kjo pronë do të shitet me një çmim 200.000 euro i negociueshëm. Për të gjithë ju që interesoheni, mos hezitoni të na kontaktoni dhe të bëheni pronar i kësaj super prone në zonën e Shkozetit. Faleminderit.